Në stilin e sotme në salën e qendrës kulturore Aleksandër Mojsiu, Këshilli Bashkiak i Tursit ka zhvilluar mbledhjen e radhës pas një periudhe të gjatë, pasi mundsoheshin nga mjetet e komunikimit elektronik si pasojë e kufizimeve anti-Covid. Në rindin e ditës ishin përcaktuar 18 projekt vendime që morën dakordsinë e 35 antarëve të pranishëm, aq sa është edhe korumi i nevojshëm për të mundësuar vimësinë e mbledhjes nga 51 këshilltar gjithsej. Por asnjë nga pikat e rendit të ditës nuk pati as diskutime dhe nuk u abstenua apo votua kundër. Pjesa më e madhe e projekt vendimeve të përfshira në rendin e ditës të kësaj mbledhje kishin të bënin me problematikat e tërmetit të fundit të 2019 dhe procesin e rindërtimit. Pas votimit për 18 pikat e rendit të ditës, këshilltarët kanë bërë disa pyetje nga komuniteti mbi disa problematika. 25 personi do ndodhen në rrugën Hysen Mushketa në një sinat